Ita kaka onran beze. Kët më ka thonë baba jemi dhe i teze. Që i shko jeta baba buj, si me fërgu petla në nuj. Këte që për të regoj sot, nuk jam duja fut kot. Ashtë i teve vjetër, me sheku e shprejhën me letër, me goj, me melodi, e ka emnin dashuri. Kja recet, hala sa gjithë, se ka vjen kjo së mundja shkretë. Dhe i ka pranë dhe i ka pletë. Po, kja është kulmi, se disa për dashuri i apin jetin, disa për dashuri i apin kuletin. Da i lëshon e nuk i kapë, da i dzenë kur janë tapë. Dashuria është sirakia, i lëshon filë sa i delbia.